Malësia e Gollakut, treve malore në lindje të Prishtinës, përfshin Medvegjen me rrethin, fshatra të Podujevës, Kamenicës, Artanës, Graçanicës dhe disa fshatra të Gjilanit. Ndërsa përmban rreth 15% të territorit të Kosovës, me më shumë se 120 fshatra, kurse jashtë saj janë mbi 30. Mosëzhvillimi ekonomik dhe mungesa e infrastrukturës ishte shkaktar që shumë fshatra të braktisen nga banorët e tyre, ndërsa numëri konsiderushëm i fshatrave kanë mbetur me shumë pak shtëpi, banorët e të cilve kanë lëvizur në midise urbane si Prishtinë, Kamenicë, Gjilan dhe jashtë vendit. Malësia e Gollakut ka potenciale për zhvillimin e bujqësisë, blegtorisë dhe turizmit rural. Na, për momentin, rënojmë kanalin të Gjevës, e kom tukën, e kom punua, tanë verën jëmë kanalit, tanë verën e bashe, kumpira, minster, pasol, krejt, pula kam, i kom, s'po du më honë ferme, veç, i kom begi dhe pula si shumë. Këta të rritë janë t'interesumë më këthë gjë. Jo, gjipë pe flasë ato, ato du me bindje të fërët, që të e kom më një 20 arë dreza, të ne kom medra pështë. Këmë po ta morë maherët një dënë me ato kazonet, me ujnë. Dhe dhëmë po ka mështetje prej institucionës shtetërore? Ka pos mështetje. Kemi konkurue, ne i kanë apërruhe, po kryesore që kja rrugë që të së ndalim. Shpresojmë se kjo kërkese juja, kjo zë i arsyes dhe kjo domos dëshmëri dhe të bëhet realitet që kjo rrugë të shtrohet në asfalt dhe të ketë shumë qytetarë të cilët eci në këtë rrugë e jo të ngjelë rruga pa njerës. Po, besojmë ishalla jënë të interesumë këta odheshtat qeveritarë, po edhe një për të tëmë që kja rrugë e lidhë në Pirev, në Meshin, në Hajnëtsë, më kone shtërume. Kanë premtue, ta shë si mas gjitha këta kryetara e komunët e asambleja komunale që më shtrua në asfalt, po kur? Po, do të vinë ditë matë bukra dhe do të rikthehen edhe këtu, do të ashejojnë këtë vend, do të ashejojnë këtë natyrë, do të ashejojnë këtë malësia dhe do të ashejojnë këtë ujë, do të ashejojnë këtë mrekulli që Zotin e ka falë e mos i lomë shkretë të vene. Gjithmonë kjo ka qenë që fshatë e manë qytetin. Kjo ka qenë gjithmonë, se në qytet nuk mbilët asë gjonë, në qytet ki vetë një shtëpia, apo një banese, dishka edhe në punën, fabrika, apo si që kanë qenë për parë, se tash ekonomia veç po dje që u shkatru, fshatë e gjithmonë e ka manë qytetin. Edhe sot, është kjo në knasi e madhe, kur t'i pashtë, përzërën këto firma, këto shtala, këto bashkëllache, këto gjitha mrekulliqi, patatja, jo po kultivohen gjithshka, edhe këto e manë qytetin. Edhe pe këtë ujtë shkojnë të mrekulli, në shkojnë në vend qytet atje dhe sa do pak edhe këta përfitojnë, që shqitin atë produktet këtë ujtë edhe jenë gjitha qka më makrësoj, jenë bio që është knasi t'i marshë edhe t'i shiajshë. Ka është një mrekulli edhe një mrekulli është që gjithë që të investime që përbon me investime vetanake. Kanë përnuar në shtetet e huja, në shtetet jashme, kanë përfitua njërzia edhe ta shë qatë investim, po kanë ku me quash qatë investim, edhe po dinë që ku me quash qatë investim, po dinë se ku është mrekullia, ku është ajo e bukra që neve në afrimzon për me jetu për ma gjatë, edhe me shpresu për një jetë ma lëngëdur. E gjithat edhe në mbështetja institucionale nuk është duke munguar? Jo, edhe në mbështetja institucionale, po si do më në bujësi, në doktori, edhe këto ka subvencione, ka në përgjësi që japin shpresë edhe këta për me mujtë e me punu, vetëm me një përkushtim edhe një mundet ma do të me punu edhe me mjë rikëthy kësoj malësie, kësoj mrekullie, më sa që edhe vetëm malësie, po kjo është mrekulli që Zotin e ka falë e një po, gjeneratet e reja do të binë, ne e kemi regullu infrastrukturën, ata leta shijojnë këtë mrekulli.
Familia Kosumi ka ngritur fermën me lop qumshtore, ndërsa prodhimet e qumshtit dhe mishit nuk e kam problem për t'i plasuar, me që, si që thot, Brahim Kosumi nuk kam prodhim sa ka interesim nga ana e konsumatorve dhe mishtoreve për këto prodhime cilësore të zonës. Po është një punë domone cila cilë të ardha familjarët dhe është një punë cila domone do një përkushtimë të veçant për këtë punë. Ne me këtë punë mirëm prej mas luftës, dhe mon punojmë me familje, me vëllon, dhe deri tash dhe mon gjithat hyrat që i kemi bërë, kene arrit me punë dhe me kontributet tonë. Nuk është ndonjë punë që nuk ka lëvërdi është, është një punë e sukseshme në qoftë se i përkushtohesh kësaj punë. Ne mirëm edhe me prodhimin e djathit, dhe mon, njashtu edhe me rritjen e viçav dhe mon. Bëjmë shqitjen e viçav dhe të djathit. Jemi të knaqur me shqitjen djathit, po ashtu edhe me shqitjen e viçav dhe mon. Kemë kërkesat të jashtëzakonshme për shqitjet djathit, mirë po edhe për shqitjen e viçav nuk e kemë problem dhe mon. Kemë kërkesat të mjaftushme se është ushqimi, është bio, natyra është e mirë, ujtë është e mirë, gjithçka është dhe mon, bio. Po është ka mundësi domthon për vetëpunësim, për zhvillim dhe për të gjitha, mirë po siç po shifet njerëz domthon në përgjithësi, jo vetëm këtë rajonin tonë, por në përgjithësi domthon e kanë braktisë fshatin dhe i kanë ikur kësaj pune. Nuk është punë lehtë, mirë po nëse i përkushtohesh, benefite ka. Ka të ardhra, ka domthon sjell të mira materiale. A mund të jetohet mirë dhe çka do të kishte sugjeruar njerëzit të cilët kanë mundësi për të investuar, me që kemi edhe një mërgatë mjaft ne cila thjeshtën mund t'i kontribuojnë për të mirë në atë dhëtë. Po, është një, dhe më në qofë se njerëzit dojnë dhe dëshirojnë të mirën me këtë punë, do të përkushtim dhe vetëm punë, se me punë mund t'i arrim të gjitha. Është, dhe më natyra është e mirë, kulosa është e mirë, fusha është e mirë, gjitha janë në mundësi, dhe më në qofë se njerëzit ka të interesuar për të zhvilluar këtë biznis, janë të mirë sa ardhur. Gjithsesi, është shumë më e mirë të punohet në vendin tonë sepse sesa të emigrohom jashtë vendit. Domthonë, nëse je i përkushtuar të punosh, nuk ka kurrë fare problemi. Domthonë, nuk Zvicër e ke këtu, Gjermania e ke këtu, edhe gjithta domthonë, nëse don më i përkushtuar vendit, punës domthonë mund të arrish gjitha. Dhe në këto kohë apo keni treg? Po, nuk është problem domthonë, nëse je i përkushtuar dhe je domthonë ofron cilësi. Ofron cilësi, dhe nuk e ki problem. Unë e thashtë edhe pak më parë, në mund 99% dhe mund jem në treg me prodhimin e djathit, këtë me kërkesa e kem. Gjithashtu edhe shqitjen e viçav, dhe mund e kem punoj me mishtore, po dhe mund nuk e kem kur një farë problemi, vetëm a munësh me prodhu dhe me rritë viçav. Duke mos dashur të favorizuar, apo për në nënçmuar themi, e dëshirëm atë e primjedisin urban apo rural? Jo, unë mundësit i kem qysh moti dhe mund për më shpërngull, jo vetëm prej këtuit, po të shkojmë tjetojmë në, ose edhe në përrendim, mirë po atë dëshirë nuk e kam, që të largohna nga vendindja. A ka perspektiv për inin? Po ka perspektiv për gjitha ta njerës të cilët dëshirojnë të punojnë dhe të miren me punë. Ndonë se të shpërngullur në Kamenicë, familja Hajdari asnjëherë nuk ishte shkëputur nga prona e trashëguar, ndërsa prodhimet ju i janë të kërkuara të çifti bashkëshortor Hajdari. Të nguën radi, nguën e mora veshqin në vështri, me një hektar patate, i pas ka marrë një bujk 40.000 kg. Rifati ke dikon të oras, diku kur erdi thash o rifat, thash që shtu kishë ndohu, thash po kishë mundësi, thash me patate me fitue. Tha po të na, thas i lëshon qa që këtiri, thas e është të u ka me ligë, thash po 20.000 lëshon. Edhe pyta sa kushton atëherë një markë, me markë ka u konë, edhe më hinja ja menë që duhet me mjëllë. Kur erdi pranë vira, rashë në kamenicë, edhe hitë si kalëzova rifatit që për të u, që e shkova të një kojshite, një farbeto bejta krasniqi kemi të baba, ja lypa 200 euro, me dha, i thash për blej dhe fartë kumpirav, e erdha, e bleva të fare për una me autobus, i kalzova rifatit, tha mirë pas ke bon, i mollëm, jo po më hajrin qatë vjetë, pjat herit, qdo vetë ma mirë, ma mirë, ma mirë, te që qëta ashti i kemi botonat mirat.
Jemi edhe prodhues të patatës së fshatit Tugjens, që 24 vite. Kemi konkurue shumë thjesht njëherë në treg, nuk kemi ditë se s'kemi bërë kur shitje të patatëve të gjithësit në treg, askush fërës së marë me këtë farbeznisi, mirë për dan nga dalë, faktikisht, kemi mësu njerëzit me konsumu patatën e të gjithësit, sepse ka cilësi mjaftë lartë, bëhet në nalsin bidetare rrëth 1000 metra, është gjithë gjithë, si shpesherë një është bio, toka është mirë, kushtet, ambienti, ajri pastër. Prandaj, unë i falënderoj edhe gjithë ata konsumatorë që më presin treg edhe janë besnik ndaj meje, ndaj këti prodhimi. Pas kësoj, i kemi edhe 1000 trupa pem, kemi 500 kumbulla edhe 500 mulla. Shpesherë, po, kanë ndodhë që disa vite në pranverë kushtet, dhe më thonë, bryma, diçka na i kanë prish pem, që do mos kumbullën. Mirë po, ne prapë nuk imi ndalë. Bujësia ashtu e ka, një vjetë mundet shmë dështuë, tjetër një vjetë mundet më ta kompenzuë, pra ndaj edhe do t'jemi alot pa ndalë shumë dhe resat mojmë. Me punën që keni bo këto? Me punën që kemi bo këto, kemi bo shtëpinë e kamenicë, fëmini kom shkollua dy djemët, janë jurista me profesion, dy djemët që i kom shkollua, edhe e mira e gjithë kësaj është që faktikisht që do të fokusohemi ma vonë, që tokën nuk e kom lënë që të mushet me thera të bëhet djerrim. Kjo ma gëzon shpirtin tim më shumë ti. A keni shumë tokë? Po, babaj ynë, se ne jemi 5 vllazën. Faktikisht tash e kemi nda tokën, e kemi parcelizu tokën, mirë po kush dojnë, ku dojnë, mundet më punu, apo putën. Mirë po tokë, babaj në kalon ofër 38 hektar tu, me malje, me kullosa, e ora, e gjitha dëmëhon që për hinë këto. Tash, gjitha investim, gjitha i mund, i gjyshit, i prindit, e të mbetet si kur pesherë një gjithë ka që i mush, thejrë, djerim, une nuk mund të jakëtë i shpirët. Investimet në malësin e Gollakut kanë filluar të jenë të dukshme. Gradualisht po i kthehet gjallëria, thot Fatmir Krasniqi, i cili kulturën e punës dhe përkushtimin e konsideron qeles të suksesit. Kjo malësi ka nevoj, malësi e bukur, e të parve tonë, ka nevoj për me vizitu edhe mjetet e informimit edhe mi dhonë një hapsir pak ma tepër, se me të vërtet parë tonë, sigurisht aty në shpijet e dyne do t'ju qëtësohet, nëse nuk e lanë na këtë vend, ka është bukur, që sot mund të themi se është i bësh atisor, mirë po, gradualisht po fillon të rinjallët jeta në malësin e Gollakut. Edhe unë po besoj edhe shpresoj se njerëzit tani ma me hapjen e kufive, edhe qytetarë tonë kanë dalë, kanë po në Evropë, kanë po gjithkun dhe binden se ma mirë se në vendin e vetë nuk ka kërkon, unë e kum marrë një iniciativë dhe kum pa, kum hecë, kum dalë shumë jashtë dhe kum pa që vendlindja është vendi më i mirë, se aty edhe kemi gjenezën, i kemi rajtë tona dhe unë mendoj që edhe kam një obligim ndaj të parëve të mi, ndaj babës dhe babgjyshit, që qëtë vend në malësinë e Gollakut mësë me lanë dhe kum fillu që të bëjt disa investime me qëllim që një ku madhe gjatë pensionimit tim të kaloj në këtë shatë. Ashtë kjo një mundësi bi fjalla që dhe pasarësi tuaj dhe misë tuaj që t'jenë këto, e cila realisht gjasan me një vend turistik malor, me një ekoturizm? Po, unë e mendoj që gjitha kushtet janë për një ekoturizm. Na i kemi bërsh jo vetëm ambientit apo një shëndetësi ndaj njerëzë, po na i kemi bësh edhe botës bimore edhe botës shtazore. Kështu që aty ku jetoj njerëzit, jetan edhe botës shtazore. Në këto 2-3 vitet e fundit, ju ndërtu ma te përse 2-3 shtëpiza në këtë shatë, dhe unë e kun kuptu që këto kam fillu edhe zështë mushtu. Do me thonë se jesin pjesë bukës e këto edhe natyra ka moni një pomi kështë në ryshe. Do të vijin dit edhe më të mira,
Situata është e dukshme me investimet që po ndodhin dhe dëshirën e qytetarëve të cilët janë më shpesh në pronet e tyre shton Hysen Kosumi. Ka një ndryshim kohën e fundit, ka investime, tash në këtë trev janë kohën e fundit të aktivizume dy fabrikat e ujit, këtu edhe një peletit, edhe janë ndërtu disa shtëpi. Do thonë ndërtime individuale? Individuale, qka tregon që ka shpresa që do të ketë kthem të njerëzve prapë në këtë pjesë, e cila kërkon veç kushte më të mira dhe besoj që do të arrihet prapë një ndryshim. Ndryshimi e a mund të ecë në këtë drejtim, zotë Rysen, duke pasur parasysh që dita ditës është vendisimi dhe apo në një farfur me patriotizmin e ekonomi për problem vendor? Po, sigurisht që po, kemi shembuj këtu që punohet, kemi firma, kone fundit, individuale, edhe maherët që se ka ato 2-3 fabrika që janë bërë, dhe të ka punësim të njerëzve. Po shtohet nostalgjia për të ardhur, ma dje dhe vikendeve, them kushtimisht, sepse në një farë forme më njerëzit po ikun nga mjedisi urban? Po, sidomos vikendeve me dalë ka njerëz shumë, pavarësisht a është dimën apo verë. Janë disa kushte pak më të mira, po ka nevoj ende shteti me ndihmue disa pjesë edhe për fermerë, sidomos. Për të inkurajuar, me ndonë bje fjala për blegtoria, po për qëfar? Për blegtori, për rrugë lokale, ka vende që nuk janë ofër rrugës kërësore gjithë. Shtu që ka nevoj për ndi shtetit. Unë për njësëna spari për familjes time, me thonë drejten unë e kumendu që unë këtë do të dve e fëmija pak ma pak, po në shësë që të rrit, ata e kanë mirë prit dhe ata ma shumë e kalojnë jetën kënë malësit gëllokën sësa unë. Edhe kjo unë mjep një shpresë që edhe të generatat e reja do të fillon shumë shpejt një gjallje, edhe unë e besoj që nuk do t'a la këtë buët, pa i ponja 300-400 shpija në shatin të gjestë të në gjakë të të muës. Qifti Hajdari e kanë darë mendjen që aty ku e kanë filluar dhe zhvilluar jetën të vazhdojnë me punë të përkushtuar. Ndonë se të shpërngullur në Kamenicë, familja Hajdari asnjëherë nuk ishte shkëputur nga prona e trashëguar, ndërsa prodhimet ju janë të kërkuara, thot qifti bashkëshortor Hajdari. Mendoj që njëri do të me pas pak edhe një dashni për atë dhejon. Kanë dhonë sakrifica, kanë dhonë jetën njerës për tokë. E kërë ke dhonë jetën për tokë, të parë të tash në luftën qëtërimitare, të braktisës të jakëthe shpinën për mendimin tem, është shumë gabim. Do të vdesim të ukën tonë. Dhe një mesaj ndoshtë a i mirë dhe për atat të cilat, pse jo, mos shkojnë zhvillohën jashtë, por të kthehen në vendin e tyre? Liresh se cili, i kisha inkurajuar që të kthehen, se mund të jetohet edhe shumë mirë në Kosovë. Kudo, ndër shotin të gjithë në letë në mizë në shfjes, është një malësi e butë. E bënë gjithë shkafin, do më thonë, qka i nëvëjitet njërit, me grurë, me patate, me fasule, me perime, me pemë, me gjitha, do më thonë, njëri ju mund të gjenë këto. Më slasëm për blektori, sepse ne edhim sa krerë bakti ka pasë në kalumën në këto treva, që nuk në kanë zonë tregu i Kamenicës, kër i kemi qitë baktin me shitë në tregu në Kamenicës, nuk i kanë zonë tregu, do më thonë që në rapë i malsie, me dele, me vjeta, me lupë, me gjitha këto. Se këm pasat mendimin që veç burri me punue, e gruja mi bo veç punë të shpisë. Na gjithë herë në orë imi shku me rifatin e për terë, kër imi shku e kemi njësë punë në orë, na se kemi po, a është patate, a është dhej.
ka ndodhë që o desh mi dhejnë. Herët me mëngjes, do thotë. Herët me mëngjes, edhe kemi punu në te në ora 9. Kur i me quat në esër, ti mi shku të ora, o desh mi dhejnë dhe ato rjetat, mi hi e kata bansat e dhejnë, qatë që s'kemi pa. Gjithë mund në terë i mi shku, në terë i mi këthyë, bukën e kemi marrë me veti, e kemi vjerë që atë me një dhejnë, se s'ka pas kush në bë bukë. Dhe tash si e kaloni? Në fillime tona. Tash të kemi një jetë shumë të mirë që si alak moj kërkojna. Krejt kemi mërimi i ban. Ka balë pasoni nëse dojnë me punu e të uke njerëzët, me shka dojnë, po për i të ujnë. Do më thonë mundësit janë të mdhaja dhe nuk është vetëm largimi një mundësi për të gjeneruar të hyra, për të pasuruar dhe për kacisht jetuar mirë? Unë besoj që në qitë vend jetohet ma mirë se në qdo vend tjetër. Mu në pëlqenë këj vend shumë. Edhe parën mund është me fitue, edhe ushqimin e kijet mirë, ajrin, ujin, gjithat mirat i kijet qëto. Me dëshirë dhe andra e me di që së më realizohet që kjo andra shumë bërzitna, që duhet me bo këto një shpitre edhe me jetohet këto të i ndekje. Duhet vendin mos të harrojmë edhe mundësit të veta se cili të këthehet edhe të punoj apo edhe spoku të banojnë këtë pjesë përshka këtë natyre se është shumë e mirë, e pastër edhe mos të mbetet thotë vende. Duke jashtuar se mund të jetohet ndoshta këtu mirë? Po, sigurisht që mundet përveç me punë. Jetë. Banor rezident dhe ata të cilët her pas her janë në mjediset e tyre stërgjyshore, ku duken në reliktet e së kaluarës dhe argumentet e së tashmes me infrastruktur të avancuar, shpresojnë në ditë më të mira me mbështetje institucionale të shtetit, për të cilin shumë gjenerata shkuan në amshim sy hapur pe kuptuar se cili do të jetë fati i pasardhësve të tyre të cilët dita ditës me investimet e tyre po japin gjallëri vendit.